Ish ushtari u që Hasan Dake është vizituar nga shefi zyres në të Kosovës në Beograd, jeti është jashari, kuptan ATV. Dakajt, i cilë u arestua në pikën kufitar në, në mërdarë para disa ditësh, autoritetet serbe tashme ja kanë saktuar edhe masën e para prej 30 ditësh. Por që nga pas luftaj dhe rritani, Serbia ka arestuar djetra ish pjesëtar të uqëkës. Që nga përfundimi i luftës janë diku 23 persona, pra janë bajtur disa procese gjithësore për krimet e luftës dhe ish pjestarave të ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Me gjithat me vendimet të plotë janë dënuar vetëm dë prej tyre, Anton Lekaj dhe Ramadan Maloku. Ndërko Petri Dula është liruar nga shkalla e 2 në prill të viti 2023. Përveç Hasan Dokajt, në para që nga janari viti 2020, kuru arrestua, vazhdan të gjëndroj edhe në zirë Mehmetaj. Ndajti uh për më shumë se 3-4 vite është duke vazhduar gjykimi dhe ende nuk kemi ndo një vendim përfundimtar nga institucionet gjithësore të Beogradit. Lidhur me arrestimin e Hasan Dakajt, vendalin e i shushtarve të uqëkës në dërvite ka reaguar Krye Ministri Albin Kurti. Hasan Dakajt edhe sot vazhdundë në atje pa padrejsisht dhe në njërë arbitral. Kjo nuk është hera e parë dhe asë nuk paracet një rast të izoluar. Kjo është një sjelje e qëllim shme... Dasha e sërbis që bie ndesh me konventat në për të drejtat e një njëtë. Si pas medjave sërbe, autoritetet e drejtës në Beograd në dërviti kanë lëshua rrët 100 let arrestime për ishtë pjestarët e uqëkës.